Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja ka vendosur në izolim dhe monitorim të rreptë Sokol Mjacajn. Në deklaratën për media thuhet se kalimi i tij në regjimin 41 bis vjen për shkak të cënimit të sigurisë në burgun e Peshinit dhe vazhdim të aktivitetit kriminal. Megjithatë nuk jepen shumë të dhëna sa i përket shkeljeve që Mjacaj ka bërë. Ai u dënua për jetë në vitin 2015 pas vrasjes së dy turistëve çek në zonën e Dukagjinit në Shkodër, ngjarje që ndodhi kur Mjacaj ishte në moshën 20 vjeçare. Brenda një jave, ky është vendimi i dytë për futjen e të burgosurve në regjimin 41 bis. Të hënën një nga antarët e bandës së babagjyshërve Albert Kupa, i njohur ndryshe si Ilir Kupa, ju nënshtrua të njëjtit kufizim. Në vitin 2016, Kupa u dënua me 25 vite burg pasi rezultoi si një prej personave që grabisnin gjatë festave të fundit vitit. Po ashtu ai rezulton të jetë arratisur edhe nga burgu në Greqi. Vendimi për të vjen në kohën kur në Tiranë është rritur numri grabitjeve.